Një nga sëmundjet më të trashëgueshme, edhe gjithashtu që në Shqipërinë tonë të paktën ka pasur edhe vështirësi për trajtimin e saj, që duhet të zgjas gjatë gjithë jetës, dhe po flas për rastet më fatale apo rastet më të rënda, janë pikërisht sëmundjet e veshkave, të cilat, nëse janë të trashëgueshme, mund të nisin që në foshnjë, që në fëmijëri, ose mund të zhvillohen dhe gjatë jetës. Pikërisht për këtë do të flasim, do të informojmë rreth këtij argumenti me doktor Diamant Shtizën, shefin nefrologjisë pediatrike. Kemi përgatitur një material, sigurisht na fut më shumë në temë dhe rikthehemi vetëm pas pak. Doktor, le ta nisim duke renditur disa nga sëmundjet më të shpeshta ndoshta tek fëmijët. Po. Faleminderit për ftesën. Kënaqësi që jem këtu me juve në televizionin shqiptar, në komunikim të drejtë për drejtë edhe me të gjithë publikun, sidomos ata që janë të interesuar për sëmundjet e veshkave dhe kryesisht në moshën fëminore. Pse ka rëndësi? Ka rëndësi për atë që thatë dhe ju, që u dëgjua dhe nga inserti, që këto janë problematika shumë të rëndësishme, të cilat pastaj mund të çojnë deri në dëmtime përfundimtare të veshkave, në transplante dhe deri në raste të rralla apo raste fatale. Kështu që sa më shpejt që të kapet problemi, aq më mirë është. Sëmundjet janë tre grupe kryesore, janë sëmundjet të lindura, anomalit, janë sëmundjet gjenetike, që janë sëmundjet të trashëguara dhe sëmundjet e fituara gjatë jetës. Për të treja grupet, natyrisht që secila ka rëndësinë e tyre që të diagnostikohet në kohën e dur. Të fituara gjatë jetës edhe për foshnjat, edhe për fëmijët? Edhe për fëmijët, edhe në moshën fëmijë. Kryesisht bëhet fjalë për grupin e glomerulonefriteve. Ju përmendët aty sindromin nefrotik në insert, i cili është një sëmundje që shkaktohet nga shkaqe të ndryshme, oportuniste, të cilat prishin filtrin e veshkës, glomerulonefritit e ndryshme, mund të prishin strukturën e veshkës dhe kjo zhvillohet edhe për një periudhë të shkurtër. Si diagnostifikojmë një sëmundje veshkash tek fëmijët? Atëre, diagnostikojmë. Diagnostika, për fatin e mirë, nuk është shumë e vështirë. Për shumë, duke filluar nga gjërat më të thjeshta, që janë infeksionet urinare, nëpërmjet analizës së urinës së thjeshtë ose urinës me mbjellje, që është urokultura, ne diagnostikojmë një infeksion urinar. Një rol shumë të veçantë, shumë specifik në të gjithë grupin e anomalive të lindura ka ekografia. Natyrisht që ka ekzaminime akoma më specifike si cistografia, shintigrafia, pilografia, të cilat ne i përzgjedhim në raste specifike. Kurse në rastet e glomerulonefriteve apo të sindromit nefrotik, diagnoza kryesore mund të vi nga analiza e thjeshtë e urinës deri tek biopsia e veshkës. Kur simptomat e para, doktor? Simptomat e para janë në varësi të shenjave. Më së shumti neve në grupin më të madh që përbën pjesën e luanit janë anomalitë e lindura. Këto bashkëshoqërohen me infeksione urinare, kështu që simptomat janë nga simptoma më e zakonshme që është temperatura dhe deri tek djegja, shqetësimet urinare, dhimbje gjatë urinimit, urinimet e shpeshta që ne me një fjalë të përgjithshme i quajmë fenomene dizurike. Kur duhet të drejtohet prindi tek mjeku laboratori për katës për të bërë diagnostikë? Sa po të vere shenjat të cilat lidhen me aparatin urinar, me probleme gjatë urinimit, ose edhe me edema, me fryrje të syve, të këmve, prindi duhet të shkoj një fillimisht tek mjeku pediatër i familjes. Mjeku pediatër i familjes ka për detyrë pasaj të seleksionoj, të përzgjedh rastin, dhe në rast se gjërat janë pak më specifika, apo dyshon për anomali, duhet të drejtoj atë tek specialisti. Nëse flasim për rastet që nisen nga faktori genetik. Kur shfaqen ato në harkun kohor të një fëmije? Që në muajt vitet e para të jetës, apo mund të shfaqen edhe më vonë? Të dyja janë të vërteta. Ato mund të shfaqen që në fillim, që në muajt e para të jetës, dhe në këtë raste bëjmë fjalë për raste më të rënda, të cilat pastaj e kanë e prognozën edhe më të disfavorshme gjatë rrugës, po siç mund ketë edhe raste që mund të shfaqen sëmundje gjenetike në kohë më të vonshme. Siç për shembull janë veshkat polikistike, veshkat që përmbajnë qese me ujë, janë dy forma. Në formën recesive ato shfaqen në fëmijëri dhe ky rast është më i rëndë, dhe ato mund të shfaqen në moshën e adultit pas moshës 30-40 vjeç dhe pastaj kuptohet ka ecurinë e saj po ashtu të disfavorshme, por në kryesisht merren adultët me këtë pjesë. Është shumë interesante në fakt sepse ne jemi të rritur edhe ndonjëherë nuk e kuptojmë çfarë halli kemi, edhe nuk dimë të cilin mjek të përplasemi përpara, sepse harrojmë që të shkojmë tek mjeku i përgjithshëm që të na thotë se ku të specifikohemi ose çfarë të kërkojmë më saktë.
Sa i rëndësishëm është zbulimi në kohë? Po, rëndësi ka që neve të bëjmë kontrolet vazhdueshme tek mjeku. Tek mjeku i përgjithshëm, i cili pastaj në bazë të ekzaminimeve, në bazë të kontroleve periodike që bën, mund të ta zbuloj pak më herët. Natyrisht që ndonjëherë mund të jemi në kohë kur kapim në bazë të shenjave fillestare, por ndonjëherë mund të jemi vonë, sidomos kur bëhet fjalë për veshkat, meqë neve kemi dy veshka, ato nganjëherë konsiderohen edhe si tinzare, që do të thotë me pak fjalë që njëra nga veshkat mund të jetë smur, ajo mund të mungojë fare, mund të jetë me strukturë të dëmtuar dhe ne nuk e dimë atë gjë. Sepse është veshka tjetër që e kompenson. Prandaj nëpërmjet takimeve me mjeku, nëpërmjet kontrolleve të rutinës, ne mund të zbulojmë në kohë këto anomali, këto problematika dhe pastaj mund të japim, mund të çojmë vetë rrugës së zgjidhjes. Doktor, ne themi shpesh herë që stili jetesës është shumë i rëndësishëm, edhe në emisionin ton Kohë Moderne flasim shumë shpesh për të ushqyer të shëndetshëm ose për të ushqyer në mënyrë korrekte. Aq më tepër kur bëhet fjalë për group motion e fëmijëve. Një person, një fëmijë që ka rregullime ose problematika lidhur me veshkat, çfarë duhet të ketë parasysh prindi për ta ushqyer? Po, ushqyerja gjithmonë, ushqyerja e shëndetshme është shumë e rëndësishme, si për shëndetin në përgjithësi, për të gjitha organet, po veçanërisht edhe për veshkat. Në kryesisht për veshkat, më specifike, neve kemi problematika me kripën. Kripa e në sasi të tepruar është e dëmshme për veshkat. Kur flasim pastaj për pacientët të cilët janë të smur me veshka, duhet që të kemi edhe një kufizim të proteinave, sepse edhe ato e rëndojnë punën e veshkës. Po përveç pjesës së ushqyerjes, tekstili jetesës, unë do ta theksoja se përbën një pjesë të mirë të punës time si në spital si në klinik në lidhje me stilin e jetesës, me përdorimin e celularit, që tashmë është një përdorim i përgjithshëm i të gjithëve, po e kanë marrë dhe fëmijët, dhe prej celularit, prej lojrave që ato harrojnë të shkojnë në tualet. Dhe prej kësaj harrese arrin fitojnë dhe dëmtime të vezikës. Kështu që këtë doja ta theksoja veçanërisht pasi shikoj shumë fëmijë, jo vetëm vajza, po edhe djem që tashmë vinë me probleme dhe me dëmtime të fshikësës urinare për shkak të kësaj arsye. Për shkak të mbajtjes, pra. Për shkak të mbajtjes. Po duhet të vëmë një këmban të madhe alarmi, mos e mbani. Po, ne rekomandojmë që duhet pirë ujë, qoftë normalisht, por është shumë e rëndësishme që të shkojmë në tualet her pas here. Jo të harrojmë dhe të shkojmë në momentet e fundit, sepse kështu e kemi dëmtuar fshikësën tonë me kalimin e kohës. Sa ujë të pijë një fëmijë, doktor? Sa themi për të rriturit? Litra të ndryshëm, 2-3. 2-3 për të rriturit është pak më kollaj, për shkak se jemi pak a shumë adultë dhe gëzojmë të njëjtën peshë të afërt. Kurse fëmijët, një fëmijë 1 vjeç me një fëmijë 10 vjeç ka një ndryshim. Kështu që në bazë të kileve të peshës, zakonisht llogaritet me 100 ml për kilogram peshë për 10 kg të para, pastaj me 50 ml për 10 kg të tjera dhe pastaj me 20. Po të bëjmë llogarit, i bie që një fëmijë mund të pijë nga 1 litër në 1 litër e gjysmë, për afërsisht në 24 orë, duke përfshirë ujë dhe lëngjet e tjera. Do të ishte e mira. Po, do të ishte e mira. Doktor, sa përqind të rasteve sëmundjet e veshkave janë të trashëguara dhe sa përqind të rasteve gjithmonë në periudhën e fëmijërisë mund të fitohen? Për fatin e mirë, sëmundjet e trashëguara janë të pakta në përqindje, ato përbëjnë më pak se 10%. Grupin më të madh, rreth 60% e zën anomalitë lindura. Rreth 30% janë glomerulonefritet që fitohen gjatë rrugës dhe më pak se 10% janë sëmundjet e trashëguara. Ku është edhe problematika më e madhe, ku ne kemi më pak shanse për të bërë diçka. Ndoshta ndonjëherë vështirësia më e madhe është që edhe pas transplantit, këto sëmundje të trashëguara mund të trashëgohen edhe tek veshka e marrë nga dhurusi. Kështu që kjo është një problematikë. Përshtatet kaq mirë veshka, ëh? Veshka përshtatet me organizmin, por pastaj sëmundja që e kishte shkaktuar dëmtimin e veshkave mund të rishfaqet edhe tek veshka e marrë. Kështu që kjo përbën një problematikë të rëndësishme. Gjithsesi sot nga edhe në mjekësinë tonë, por edhe nga bashkëpunimet që ne kemi me laboratore të fuqishme botërore, jemi në gjendje të diagnostikojmë më së shumti sëmundje gjenetike. Dhe preparatet e fundit që kanë hyrë dhe në vendin ton mund ta frenojnë pak evolucionin drejt dëmtimit, drejt insuficiencës renale. Doktor, po fëmijët avuajnë nga gurët në veshka? Po, është një problematik. Vendi jon është një vend endemik për sa i takon kalkulozës renale, që do të thotë që ne kemi patur dhe kemi përsëri gurë në veshka. Edhe kjo ndahet në dy kategori, në gurë të veshka të fituara, por edhe në to me bazë trashëgimie, ose me fjallën shkencore metabolik.
Po në këtë raste, kur, ose në të gjitha rastet, kur parashikohet ndërhyrja kirurgjikale edhe kur mund të rekuperohet në mënyra të tjera? Deri në gur të masive, deri në 2 cm, kemi mundësi që të bëjmë trajtim konservativ ose mund të bëjmë ndërhyrje të ashtu quajtura mini-invazive që shkon me litotripsin apo me bombardimin e këtyre. Në rast se guri kalon për masa mbi 2 cm, ai zë një pjesë të mirë të veshkës, mund të bëhet pengesë për rrjedhjen e urinës dhe kërkohet ndërhyrja kirurgjikale. Doktor, dua ta mbyll me një pyetje për gurët në veshkë, por pas pak jam shumë kurioze. Na tha që anomalitë e lindura janë zë një pjesë të madhe të sëmundjeve të veshkave të foshnjës, po nënat shtatzën, a mund të dallojnë këto anomali që në bark tek fëmijët e tyre dhe si duhet kujdesen për veshkat e të vegjëlve të tyre? Po, ky është një tjetër sukses i mjekësisë në përgjithësi, po dhe i mjekësisë shqiptare, ku nëpërmjet ekografive që kryen gjatë shtatzanisë, mendoj që në përqindjen më të madhe, mjekët tanë obstetër janë në gjendje që të vërejnë këto anomali që në barkun e nënës. Dhe me një herë vjen në kontakt me specialistët, me nefrologët pediatër, që me një herë pas lindjes të filloj kujdesi për mbar vajtjen dhe për diagnostikimin e sakt të tyre. Pra mund ta ndjekim edhe mund ta ndjekim. Natyrisht që anomalit janë nga shkallët e leta deri te shkallët më të rënda. Shkallët e leta dhe mesatare përgjithsisht i ndjekim ne nefrologët me diagnostikim dhe përgjithsisht shkojnë mirë shumica e rasteve për fat. Ndonjëherë kur anomalit janë të mëdha, i drejtohemi dhe kirurgjisë për korrigjimin e tyre dhe përsëri kemi rezultate të mira në këtë drejtim. Unë mendoj që në shumicën e rasteve një anomali e konstatuar në kohë, ndjekur me kujdes, përgjithsisht shkon mirë dhe ne mund të parandalojmë dëmtimin e strukturës së veshkës. Edhe nëna duhet të konsumojnë sa më pak krip, besoj, ashtu si... Po, sidomos në fazën e shtatzanisë dhe në fazën e ushqyerjes me gji, sepse këto transmetohen tek fëmia dhe kështu që mund të kemi dëmtime për pasoj. Në listën e patologjive të përgjithshme, cilat, çfarë rendi zën problematikat e sëmundjeve me veshkat e fëmijët, doktor? Janë ndër më prezentet, apo? Problematikat janë ka më të ndryshmet dhe nefrologia pediatrike ka një gamë të gjërë. Specifika që në dalon me të rriturit, mësë shumë të është që anomalitë e lindura ne i diagnostikojmë sepse janë moshë fëminore. Gjithë që limi punës tonë, ndër vite, si me sëmundjet e lindura, genetika apo të fituara është që në përmjet terapive, konservative apo mjekimeve të nevojshme, ne të parandalojmë dëmtimin përfundimtar të veshkës. Ky është qëllimi kryesor dhe besoj që ne ja arrim duke bërë një kujdes, në bashkëpunim kuptohet edhe me prindrit, në mënyrë që sepse pasojat e dializës dhe transplantit janë fatale ose janë shumë të rënda për familjarët. Doktor, profesioni juaj lidhet me një nga batutat e shqiptarëve, do shesim një veshk, thot. A mund të jetoj njeriu pa një veshk? E, kështu e dëgjuar... Sa kushton një veshk, në të vërtet? Për fatin e mirë, kjo në fakt është ndaluar me ligjë shqitja e veshkës, bëhet dhurime, aktualisht në vendin tonë bëhet dhurime nga familjarët, dhe unë shikoj që familjarët janë të predispozuar, madje mund të në rastet tona më të vështira janë kur ndonjëherë familjarët vetë, prindrit, nëna, babai, nuk e dhurojnë dot sepse mund të ketë lindur dhe ata me një veshk, ose mund të kenë dhe ata dëmtuar, ose nuk përputhet grupi i gjakut. Megjithatë, unë shpresoj që në vitet që do vinë, neve të krijojmë edhe mundësin që të kemi dhurimin e veshkave nga kadavrat. Kjo do ishte një nga gjërat më të rëndësishme dhe unë mendoj dhe besoj që populli jonë është i ndjeshëm që mbas një gjendje fatale, të një aksidenti, po themi, mundet që të adhurojnë veshkën apo dhe organet. Do shta veshka është i organi pak më i shpejt, që njerëzit e din më shumë, po mund të adhurojnë dhe mëlqia, mund të adhurojnë edhe zemra, kështu që mund të fitoni shumë njerëz, kështu që shpresoj që në të ardhmen kjo të jetë pika delikate që ne mund të realizojmë. Rrugët me gropa në e tresin apo në e kryojnë gurët në veshka? Rrugët me gropa në ndimojnë për daljen e gurve nga veshka. Faleminderit, doktor. Faleminderit, doktor. Faleminderit, doktor. Faleminderit. Do të përshëndetemi dhe bashkë duke ju lënë takim për ditën e nesër me në orën 11 në Kohë Moderne. Ditë bukur, mirë takofsi.